Organizata qytetare dhe aktivist që punoj në prevenimin e HIV-it sot protestuan para kuvendit dhe kërkuan që qeveria urgentisht të siguroj mjete për terapin dhe zbulimin e hershëm të HIV-it. Ata janë të revoltuar për faktin se qeveria në bugjetin e vitit 2017 ka parashikuar vetëm 27 milion denar, shumë kjo që si pas tyre është e pamjaftueshme timbuloj nevojat për një vit për terapin e HIV-sidës. Do kolku? Nëse po do që nacionalata program... Në rast se programi nuk mbështetet me buxheta adekuat, maqionia në periudhën e ardhshme do të ballafaqohet me epideminë e HIV-it, që po ndodh aktualisht në Maltë të Zi dhe në Serbi, sepse qeveria nuk intervenoi në preventimin e HIV-it. Në rast se mbahet niveli i deritanishëm i financimit për virusin HIV deri në vitin 2030, mund të parandalohen 860 raste të reja, nga të cilat plot 290 raste mund të jenë vdekje prurëse. Ushte ednësh që po cetuvamë për atënicitë. Edhe njëherë publikisht kërkojmë nga deputetët qeveria, Ministria Financave dhe Ministria Shëndetësisë të korrigjojnë buxhetin e shkurtuar për mbrojtjen e qytetarëve nga HIV-i, në pajtim me rekomandimet e ekspertëve. Kjo do të pengonte paraqitjen e epidemisë së HIV-it dhe do të mbrojë shëndetin e të gjithë qytetarëve. Reaguan nga Ministria e Shëndetësisë, nga atje thonë se po sigurojnë mjete financiare për personat me HIV-sid në kuadër të dy programeve të ministrisë, programi për mbrojtjen e popullatës nga HIV-sida dhe programi i mbrojtjes shëndetësore për personat me sëmundje varësie. Shuma e përgjithshme e mjeteve të këtyre programeve është 52 milion denar, që do të thotë se në krahasim me këtë vit, mjetet financiare jo vetëm që zvoglohen, por përkundrazi ato rriten, thuat në njoftimin e Ministrisë së Shëndetësisë.